E para, ju falenderoj që keni ardhur këtu sot, sepse jashtë këtu ne jemi të punë të atje, ne dim shumë mirë gjithë. Faktikisht ne jetojmë në një vend shumë të çuditshëm. Shumë të çuditshëm sepse jetojmë aty ku kryebashkiaja, kohën e punës flet në brekosat në Facebook, edhe kohën e lirë këndon ke sheshi Skënderbej me kryeministrin këngë italiane. Jetojmë në një vend të çuditshëm sepse kemi politikan, oligark që e quajnë veten njerëz të mirë. Njerëz të mirë sepse thonë ne kemi dhënë vende pune, kemi dhënë rroga, kemi dhënë ushqim, kemi mbështetur arsimin, pensionistët, minatorët, punëtorët. Po që ti të mbështesësh punëtorët dhe pensionistët, si mund t'i mbështesësh ku një herë nuk e marr pjesë protestat e tyre? Si mund mbështesësh studentët kur ata protestojnë ti quhen komunista? Si mund mbështesësh minatorët ku ke 35 vjeç që nuk i ke dhënë një herë statusin e minatorit?